vjetoku, nuk muj me përshkru e shkasht. Me thonë gjehnem që thonë. Gjehnemin nuk e di qështë. Momenti që ka marrë këtu në burg, kur s'kom mëndu që kom me dalë gjallë. Vetëm kemi bo rezistencë prej inatit. Prej inatit kemi bo rezistencë, asë njoni prej neve. Nuk ka mëndu se kom me dalë gjallë për këturit. Asë një shokë përqë. Jo vetëm unë. Kush ka hinjë aty, nuk u pështu asë një shnorës, tëndë kanë vdekë para bakti. Njerit ma mirë, mja marë zotë i shpirtin, se me shkun në Goljetët.